Ministre i ashtëm i Shqipëris, Ditmir Bushatin, isë sot një vizit zhurtare në Athinë për t'i dhenë një shtytje e mes dy vëndeve. Këto mërdënjë vjojnë të mbeten në një frumos besimi mes Tiranës dhe Athinës zhurtare, por qëfar me ndojnë studiuesit për nivelin aktual dhe të arsme në mërdënjive shqiptaro-greke? Korrespondendu ju në Raymond Kola përgatiti materialin vijim. Shqipëria dhe Greqia përbaloj një problematik komplekse në më Profesori i shkencave historike në Universitet në Aristotelit të Selanikut, Stavri Dajo, thot për zërën Amerikës e mardhënjet shqiptaro-greke karakterizohen nga një skepticizm dhe mosbësimi ndërsjelt, i cili si pas ti duhet ka përcyër. Kohët e fundit është botuar një libri im për mardhënjën shqiptaro-greke në kohën e sundimit komunist në Shqipri. Dhe këto mardhënjët cilësoshin me dy fjalë, skepticizm dhe mosbesim reciprok. Në kjovë se kjo mosbesim ishte plotësisht i përligjur në kushtet e luftës sëftotë, dhe të përkatsisë ndryshme politike të dy vëndeve, tani është absurd. Edhe profesori Universitetet Europian të Tiranës, këse në fond Krisafi, thotë se mardhënjet midis Shqipëris dhe Greqis duhet të jenë mardhënje prioritare të popujve të Balkanit. Si pas tim, mardhënjet Shqiptaro-Greke duhet të jenë mardhënje prioritare të popujve të Balkanit. Dhe kjo vjen edhe nga, nga tradita e tyre e hershme. Kanë qënë popuj vlezër, popuj miq, popuj që e kanë par njëri tjetërin si fqinjë, ku kanë trokytur për zhdo halë, për zhdo nevoj në të kaluar. Studiu Stavri Dajo thot se e kaluara historike prodhon nga rkesa toksike të cilat nuk ndimojnë mardhënjet me studi vëndeve. Unë besoj që politika retorike të Ramës dhe sidomos evokimet e fundit të historike të Ramës me deklaratat e ti nuk ndihmojnë sepse e kaluara historike për të gjitha vëndet, jo vetëm për Shqiprin dhe Greqin, për të gjitha vëndet e Balkanit, ka nga rkesa toksike. Dhe këto nga toksike nuk t'i hmojnë mardhenjet e dy vëndeve për kundrazi, i acarojnë ato. Unë me dojnë se dy faktorë kanë rëndësi. Êshtë minoriteti grek në Shqipëri, që duhet marë parasysh seriozisht nga politika shqiptare, dhe është emigracioni shqiptar në greki, i cili duhet marë parasysh seriozisht nga politika greke. Ndërsa studiuesi Xenofon Krisafi vlerëson se tirana zyrtare ka pasur një qasje realiste kove të fundit ndaj i problemeve në mardhenjet shqiptaro-greke. Kjo qeveri këtë pati për mendimin tim meritën e saj kryesore, që identifikoj problemet që egzistojnë me Greqinë. Problemet cilat gjithmonë ka përseshin. Ne emër të ati pretendimi që të mos kryojnë problemet, mos në grëmë gjerat pacena, e Nuk janë gjerat pacena problemi qanë. Nuk është gjerë pacen problemi pasurive shqiptare në Greqinë. Nuk është gjerë pacen fakti që uh, grekët pretendojnë të marrë një pjesë të detit të Shqipërisë. Nuk është gjithë pa qënë fakti që grekët nuk pranojnë të ullën dhe të bisedojnë për ujrat e vjosës dhe ujrat e lumeve kufitarë që kanë të bëjnë me Shqipëri. Nuk është gjithë pa qenë qështja e varezave të ushtarve grekë në Shqipëri. E plot e problemet të tila të kësaj natyre. Studiu e dajo thotë se është tepër skeptik për arritjen e marveshjeve të shpejta në mardhënit mes Shqipëris dhe Greqis. Unë jam tepër skeptik për arritjen e marveshjeve të shpejta ose të përmjërsimit të klimes midis dy vëndeve sa më shpet, sepse këj mos besim ky skepticizëm është ngulitur edhe në mentalitetin diplomatik po dhe politik të të dyja vendeve. Fakti që nuk është aktualizuar traktati i miksis mi dy zdi vëndeve i cili ka skaduar vjetë, të regonë se akoma ka paradjukime, dhe këto paradjukime nuk nikmojnë. Ndërsa studiu e si i ksenofon Krisafi thot se brezi i ri i politikanve, si në Athin dhe në Tiran, duhet të shopër para në përmirësimin e mardhënjeve. Brezi i ri i politikanve qoftë në Athin, qoftë në Tiran, nuk duhet të mbetet robë dhe sklavit dogmeve të skaluarës. Duhet të shojë për para, dhe duhet të, të, të ketë kurajon të edhi poshtë trashtgjimin e keqit të skaluarës. Nuk ka lidhje as politika e Athinës, as politika e Tiranës me atëshka këndodhën të kaluarën. Dhe nuk ka pse të mbeten robër të veprimeve të kanë bërë gjyshërit apo sër e tyre që është biologjik, që politik. Pas vizitës së ministrit i Ashtëm Greg Kocias në Tiranë, ministri shqiptar Bushati viziton sot Athinën. Takimet e zotit Bushati në Athin priten me interes për të parë rrugën e të dy vendeve në kapërcimin e problemeve. Për zonën e Amerikës, Raymond Kola.